dhe nga dalë po vjen momenti dhe koha që ky rush, i cili është prodhim autentik i këtij vendbanimit dhe prodhohet vetëm për tryezë, respektivisht vetëm për të konsumuar, për këtë rush ta njohin dhe të promovohet më larg Bojanës, më larg tyre vendbanimeve. Përveç asaj që ne do të vazhdojmë me këtë përkrahje financiare të rushit në Republikën e Maqedonisë, unë dua të bëj me dije se kemi një projekt i cili ka të bëjë ndoshta edhe me rushin e Bojanës, me pjesën e rushit të thatë, një projekt të cilin do të vëmë në ministri për paketim dhe prodhim të rushit të thatë, ku bën pjesë kuptohet rushi i tryezës.